Tani, aty u bë disa kohë që kemi dy palë. Një palë që është përfaqësia e kësaj qeverie, e cila mundohet të shfrytëzojë në mënyrë më të mirë të mundshme problematikat që ka patur opozita në tërsi, dhe qeveria vjen mbas kaq viteve konsumim pushtet me skandale shumë të mëdha, disa të faktuara, disa të përfolura, dhe nga ana tjetër, fatkeqësisht, një grup kolegësh të cilët mundohen të shfaqen si alternativ në 2025-ën, por nuk kanë kuptuar ende që sot në 2024 dhe në 2025-ës nuk mund jetë alternativ dhuna, nuk mund jetë alternativ shkulja e mikrofonave, nuk mund jetë alternativ blokimi i të vetmes, po themi, i vetmi ambient ku diskursi publik bëhet në funksion të qytetarve. Pra parlamenti, po të vinire vjet në këtë periudhë, u blokua me flakadan, dhe qeveria kaloi për 4 minuta një buxhet me plot e plot problematika nëse do të analizoj, dhe këtë vit po vjen buxheti shumë shpejt punditësh dhe prap kemi këtë lloj shfaqje. Pra nga ana tjetër, një grup kolegësh që bllokojnë jetën normale të aktivitetit parlamentar dhe nga ana tjetër qeveria që intereson, besoj unë në logjikën time, kjo situatë. Dhe unë e quaj teatr të madh. Pse e quaj teatr të madh? Sepse e gjejnë gjurmë shumë shpejt për disa interesat përbashkëta, nuk po hyjnë tek pjesa e amnistisë penale që për fat të keq u prekën dhe u amnistuan ata individë të cilët ishin hetuar apo dënuar nga hetuar nga SPAK-u dhe dënuar nga GJKK-ja, por e gjetën gjuhën për kodin zgjedhor, për ndryshimet në kodin zgjedhor, duke pamundsuar apo duke hequr të drejtën e shqiptarëve së paku të zgjedhin atë deputet që ata duan edhe në një listë që ja përcakton kryetari i partisë. Ndaj kur merren vesh për këtë gjë dhe bëjnë sikur nuk merren vesh për këtë gjë tjetër, unë mendoj që janë të dyja palët janë në një do thoya në një marrëveshje dhe të nënkuptuar, nuk po hy dhe po them që janë ulur dhe kanë vendosur skenarin se çfarë do bëjnë. Por ju shkon për shtatë, ju shkon për shtatë të dyve kjo situatë. Qeveria, pa tjetër, ndaj sot shoqërisë shqiptare, politikës shqiptare, i duhet me do e mos një loj alternative ere, një poli i ri që të prishi këto ekulibra të cilat mundohen të imbajnë që nga 2008-a ku ndryshuan kushtetutën dhe ku, le themi, dhunuan votën e lirë, sepse në 30 vite nuk po hyjnë te procese zgjedhore, si kanë bërë të dyja partitë majta se djathtase, por po flas në konceptin, po themi, bazik të zgjedhjes së një përfaqësuesi të qytetarëve në parlamentin shqiptar.